pyetjes së referendumit. Një grupacion tjetër i VMRO DPMNE-së, e cila edhe pse është deklaruar se në një farë mënyrë nuk do të bëjë kampanjë dhe nuk do të deklarohet qartë rreth kësaj çështje, por që në fakt karavani i tyre po shëtit qytetet e Maqedonisë dhe në mënyrë indirekte jep mesazhin e vet. Dhe një grupacion kret minor i cili haptas është për bojkot referendumit. Qytetarët a kanë dilema, do të kisha thonë se te jo maqedonasit, në rend part të shqiptarët si komuniteti numerik më i madh në Republikën e Maqedonisë, ka qëndrim të qartë se çka duhet bërë ditën e referendumit, se duhet të dilet në referendum, se duhet të votohet pro pyetjes së shtruar në referendum, respektivisht për, mund ketë personat të caktuar të cilët mund kenë dilema, por ato janë me të vërtet struktura, persona, qytetarë që janë në minorancë totale. Nërsa të qytetarët Maqedonës, të një pjesë mund ketë dilema, edhe për shkak qëndrimeve divergjente mes dy subjekteve kryesore të tyre, VMRO DPMNE-së dhe Lidhje Social-Demokrate, por edhe për shkak të mos informimit të tyre deri në fund se çka përmban marrveshja e presës.